Komtarja shqiptare e futbolit është futur tashmë në ditën e fundit për të përgatiteve servitore në kuadrë të ndeshjes shumë të rëndësishme të sajentes kundër Çekis, e vlefshme për kualifikuesit e kampionatit evropian Gjermani 2024. Tekniku Silvinho ka pasur disa probleme të vogla në ditët e para të grumbullimit. Pasi u njohë me pamundësinë e Ismailit për të qenë gatshëm për këtë duel, brazilianin që drejton Kuqezit u desh të kishte me tepër vonës në grup, edhe Myrto Ozunin dhe Klaus Jasulën, që erdhën vetëm të martën. Po të martën, Halleve dhe Silvinjus ju shtuën edhe problemet fizike për Armando Brojën dhe Kedi Baren, Natyrisht mes të dyve dhimbja më e madhe e kokos është për sulmuesin e Chelsit, i cili e la në mes tërvitën e fundit. Megjithatë, tek stafi mjekësor i kombëtarës ishin të bindur se problemi është i vogël dhe broja nuk rrezikon të mbësi jashtë për sfidën ndaj Çekëve. Megjithatë, gjendja e tij do të shihet me kujdes, nëse mund një si të përballojë një ndeshje si titullar apo do të përdoret sipas nevojave të teknikut Silvinho gjatë ndeshjes. Në sulm përveç Sikalleshit, duke parë edhe formën jo 100% të Ozunit, në të majtë mund të preferohet Seferi, ndërsa në të djathtë Yasir ka pozicionin të betonuar. Dy dilema e tjera për titullarët janë Porta dhe qendra e mbrojtjes. Në port Strakosha ka nisur të luajë në Premier League dhe tani do të kemi një rivalitet konkret mes tij dhe Berishës. Në mbrojtje në mungesë të dyshësisë Ismaili dhe Kumbulla është i favorizuar për të luajtur Arlinda Jethi, ndërsa opsion tjetër është dhe Mihaj. Aktualisht Shqipëria kryeson grupin me 10 pikë, mirpo Çekia e cila ka 2 më pak, ka një ndeshje tjetër për të rikuperuar, ndaj përballjes së njëtës së shkaqjetike për, për pikët që çojnë në European.